Komuna Veriza i tashmë ka publikuar listat e personave juridik dhe fizik që mundsohet falja borxhit të tatimit në pronë prej vitit 2003 deri në vitin 2008. Për shpjeguar procedurat se si mund të përfitojnë qytetarët nga ky udhëzim administrativ, kryetari i komunës mbajti një konferencë për media. Ai tha se falja borxheve do të bëhet për personat që do të bëjnë pagesën e plot të obligimeve për periudhën 2009-2014. Ndërkaq që mënyra e faljes së borxheve është e specifikuar edhe në mënyrë të arritjes së marrëveshjeve për pagesa suksesive të këtyre borxheve në afat prej 3 vitesh për personat fizik dhe në afat prej 2 vitesh për personat juridik ndaj komunës, por që nuk është specifikuar mënyra e realizimit të kësaj përveç se decidivisht është shënuar në ligj që të gjithë ata që janë të interesuar të përfitojnë nga ky ligj do të kenë mundësitë e aplikimit për hyrje në marrëveshje me komunën në afat prej 1 viti deri në datën 2 shtator të vitit 2016. Falja borxheve për qytetarët e vendit ka ulur përqindjen e inkasimit të tatimit në pronë, por planifikimin e të hyrave komunale, sipas kryetarit Svarça, komuna do të arrijë me inkasimin e të hyrave nga legalizimet dhe taksat për biznese, të cilat u vunë në funksion me një rregullore të re. Ne në nënmujorshin e këtij viti kemi konstatuar një inkasim të tatimit në pronë në një shkallë jo të favorshme në bazë të objektivave që kemi pasë dhe planit për inkasimin e tatimit në pronë, sepse në 9 mujash, për shembull, kemi shkallën 57%, më pak se 57% të inkasimit të tatimit në pronë, që nënkupton që ne këtë pjesë të mbetur deri me 31/12 do të shfrytëzojmë maksimalisht, në mënyrë që edhe nëse nuk realizohet plani, s'paku të jetë një bazë mirë që të përmbushet edhe nga ona tjetër përmes legalizimeve, një proces që ne e kemi filluar dhe mendoj që rrëmbullaksimi i realizimit të planit nënkupton realizimin e planit të hyrave që edhe po të jetë më i vogël plani i realizimit tatimit në pronë që të përmbushet përmes inkasimit të hyrave tjera që do ta lënë të padukshëm në një mënyrë shkollën e realizimit të tatimit në pronë përmes përmbushjes nga forma tjera, përmes taksave komunale, përmes qirave e tjera. Në bazë të raporteve të Drejtorisë së Ekonomisë dhe Financave, del se borxhi grumbulluar në këtë të hyrë komunale prej vitit 2003 deri në vitin 2008 kap vlerën prej mbi 7 milion euro, ndërkaq vlera e cila është grumbulluar prej vitit 2009 e deri në vitin 2014 është mbi 3 milion euro.